A lejohet më martu një beqar me një vajzë që ka qenë martuar një herë? Lejohet, më ne nuk ka diçka ndaluar këtu. Tar duhet më shikua edhe disa çështje tjera, jo vetëm se a lejohet. Se lejohet, padyshim. Mirë po, a mund të jetë kjo problem për të ardhmen? A mund të jetë për shkak pengesë? Mund me kon. Dikur për shkak se ka problem, vazhdo tutje. Unë i them nga njerëzit, mendoje mirë këtë punë. Se mund të tash për shembull një lloj euforie, mund një lloj dashurie apo edhe kalon. Kur të një jetën bashkëtore, ma zyso kohet ashtë kujtohet, ka qenë e martuar, unë i pa martuar, vinë dhe cytje dhe, kjo pastaj e përketësën gjendjen e raportet bashkëtore. Atërë mos hinë martes, nëse si i gaqë me mbyllë këqyre që e ka qenë e martuar. Mi po, ki, se ki problem këqyre, pëse me pasë, nëse veç, po, në mëndon që është grua që meritan, ka gra që jëndon nga burat nga zulumi, s'ka faja pëse është ndarë, ose i ka vdik burit, ashtë ka mbetë e re, pëse mos u martuaja?